Po, zoti Balla. Kjo është kushtetuta. Kjo është rregullore. Kjo është kodi sjelljes. Të gjitha janë librat që rregullojnë marrëdhënien në këtë sallë. Secila prej tyre një hierarkinë që unë rëndita. Në fillim kushtetuta, pastaj libri rregullave dhe pastaj kodi sjelljes. Ju mund keni për çmimet e tuaja për secilin prej tyre. Por në këtë sallë të jesh i sigurt ti dhe kushdo tjetër që kushdo që do të shkeli do të marrë ndërshkimin që parashikon secila prej tyre. Rregullat, lutem. Ju lutem. Parimi themelor që ju nuk po e respektoni është e drejta e fjalës së gjithë secilit. Dhe unë nuk e kuptoj ende sa kohë zonja kryetare e kuvendit do duhet të duroj ky parlament që një deputet të marrë fjalën dhe në atë moment që ai deputet flet të mos flasi askush tjetër. Ky është parimi themelor i parlament. Pra ky është vendi për të folur. Dhe unë po ju garantoj që nga kjo anë e sallës, edhe kur deputet apo deputete, dhe po ju them, zonja ka i problem shumë të madh. Ka i problem shumë madh me veten, mendoj. Që sa herë flet, vetëm fyen. Megjithatë, fyerjet e një zonje sigurisht që do i bëj thirrje kolegëve deputet, ti tolerojmë sa të kemi mundësi. Por të marrësh fjalë. Ti thuash këtyre zonjave të tjera këtu, që ju s'ekzistoni. Ku të vjen gjithë ky helm? Njeriu prandaj ka në organizmin e vetë një absorbus të helmit, po kam frikë se ti prodhon më shumë helm se sa absorbon vetë. Dhe ky është një keqardhje shumë e madhe. Është keqardhje shumë e madhe. Që një zonjë vjen këtu dhe derdh helmin 110 mjesit. Megjithatë, zoti Basha, unë nua qaj shumë halë. Por ka vetëm i gjë. Asnjëra nga këto nuk është statuti i Partisë Demokratike. Kë statuti i Partisë Demokratike bëj si dush. Ti lexoje ndryshe, baba yt politik ta lexoj ndryshe, me statutin e Partisë Demokratike ne smeremi. Me këto tre libra, po ta them, harroje se ndonjëri për jush do ta shkel, dhe në këtë sall, si pas parashikimeve të kushtetutës, të rregullorës, të kodit sjelljes, nuk do merrni ndërshkimin, sepse vetëm kështu, ata, baballarët e këti sistemi politik që kemi zgjedhur, e thoshin shumë qartë, që këto libra ruan rregullin. Kushtetuta ruan shtetin, rregulloria ruan kuvendin. Dhe një sekond, ta mbaroj, sigurisht. Ke problem shumë madh. Fjala në këtë sall jepet kur ta jep kryetari kuvendit. Zonja kryetare, bëni detyrën tuaj në rast se këtu në këtë sall do merret fjala pa ta dhënë, ky nuk quhet në kuvend.